në vetvete. Kryeministri ka folur përgjithsisht në lidhje me këtë çështje. Megjithatë ne kemi përgatitur një sër argumentash dhe një mbrojtje të plot në lidhje me këtë problem. Të gjitha ato që ai thot janë të shpjeguara, janë të miratuara, janë të aprovuara nga vetë institucionet përkatëse që kanë kompetencën në lidhje me këtë çështje. Në lidhje me transferimin e godinës, në lidhje me plotësimin e kushteve, në lidhje me përmbushjen e standardeve. Pra, kam përshtypjen se kryeministri, ndryshe nga ne dhe ndryshe nga të gjitha ata të cilët merren me punën e të studiuarit dhe të analizuarit të problemeve, nuk është në dieni të gjitha këtyre dhënave. Jam i bindur që ai nuk e ka parë dhe nuk i ka analizuar në detaj që gjithë problematikat e kësaj. Në fundit është kryeministri i vendit dhe për atë pak rëndësi kanë mbyllur ose jo një shkollë. Për atë është një tatim pagues më pak ose më shumë. Por që në rastin e prindërve, fëmijëve, alumnit, pra ata që kanë studiuar më përpara në këtë shkollë, kjo është diçka shumë më shumë se sa një shkollë. Është historia e tyre, është jeta e tyre, është vetmohimi i tyre, është në fundit njerëz ajo çfarë ata mendojnë, besojnë dhe gjykojnë. Përsa i përket deklaratës së vet, dhe unë jam i bindur që nuk ka asnjë, në gjykimin tim nuk ka asnjë konspiracion në këtë rast, është thjesht vendimi i ministrit, i shpurës ekzekutive të ministrisë së arsimit, i cili ka prodhuar këtë akt. Unë nuk dua të besoj që të jetë produkti një ndërveprimi ndërshtetëror me dy shteteve sovrane dhe të jetë objekti diskutimeve të karakterit politik apo. Nuk doni ta besoni apo gjithsesi keni dyshime kur ju thoni që baza ligjore që ju keni, pra gjitha hapat e ndjekura janë ligjore. Shikoj, të gjitha hapat janë ligjore. Nuk kushtet që gjitha hapat janë ligjore, diskutohet kundërligjshmëria e institucioneve. Shtysa se përse ka vepruar kryeministri në këtë mënyrë, motivet, qëllimet, se çfarë ai ka. Në këtë pikë nuk identifikohen në akt, nuk identifikohen në urdhër apo në vendimin e Këshillit të Ministrave. Për pasoj, objekti i gjithë këtij diskutimi është ligjshmëria ose kundërligjshmëria. Unë gjykoj se ky është vullnet i ekzekutivit, i qeverisë dhe i ministres në rastin e mbylljes së kopshtit dhe i qeverisë në rastin e mbylljes së shkollës së mesme. Këta janë ata të cilët kanë mbyllur kopshtin, edhe këta janë ata të cilët kanë mbyllur shkollën e mesme, që për hir të vërtetës është institucioni që ka prodhuar ajkën e këtij vendi, ka shkolluar, si themi, personazhet më të spikatur të biznesit, të politikës, të artit, të kulturës, të shkencës për këto 25 vitet e fundit, që si që shkolla me Metakith. Tani, ju keni dhënë argumentat të plota për gjatë konferencës.